një tension të lartë, po e quajmë që po i afrohet vlerave 20. Okay. Atëherë futim këmbët në mënyrë të papritur kështu. Po e quajmë ai mund të mos ketë asnjë medikament farmaceutik për ta ulur në atëherë në mënyrë të menjëhershme. Ai duhet marri 5-6 litra ujë të nxehtë e të fusi këmbët në të. Mund të marrim të bëjmë shpejt e shpejt një çaj me limon ose ta grim një limon, ndoshta edhe 2 thelpin hudhër dhe ta pikë të çajin. Dhe tensioni është ulur në mënyrë të menjëhershme. Mund të marrim pak spec diegës poshtë gjuhës dhe tensioni sikur jep pak rritje, po ulja më mbrapa është e menjëhershme, sepse zgjerohen menjëherë erën të qarkullimit të gjakut. Po ky shqetësim besoj është është i momentit, është i patjetër, domethënë është një sinjal i fortë që na tregon sepse diçka në qarkullimin e gjakut tek ne nuk shkon. Qartë. Dhe mendja duhet na vej pikërisht tek kolesteroli i ngritur. Ky është treguesi i parë. Tjetër mënyrë mund të përdorim një gotë me çaj hibiskusi në ditë. Po. Pra petalet e këtij trëndafili të kuq janë të mrekullueshme për të ulur tensionin në mënyrë të menjëhershme. Çaj për uljen e tensionit. Çaj pra, hibiskusi. Hibiskus, po. Okay. Që mund të përdoret për uljen e tensionit. Ja, mund të shikojmë këto petalet. Këto janë petalet e çajit. Hibiskusi mund të rritet shumë mirë edhe në vendin tonë. Kështu që njerëzit që duan të merren me kultivimin e tij, mund ta mbjellin dhe ka një vlerë shumë të mirë. Rritet në kushtet e oborit. Po. Në vazo, në obor, mund të rritet në vazo, mund të rritet në parcela kështu, parcela me hibiskus. Edhe unë kam bjellë diçka në lush. Po, dhe e përdorim për trajtimin e tensionit të lartë. Doktor, ka personat që e morën këtë kurën, bën lipidiogramën, u shfaq kolesteroli i lartë, e trajtuan dhe e ndërpren. Pra, e kemi mbyllur këtu kapitullin e kolesterolit dhe nuk e kanë trajtuar ose nuk e kanë kontrolluar më. Atëherë, nëse e bëm këtë trajtimin rreth 45 ditë, 50 ditë i kemi bërë një shërbim shumë të mirë trupit. Dakord, po. Thank you.